Tradhtari muti tani që boni, a di sa i natë vjen o mare, me ja shirëp në pjell. E ka pas bolla, e kanë shi gjithë çunët e Kurbinit, Mirditës, shia motrën te lokali. Prisja ka pas emrin e lokali, kush ma kujton këtu? Si e ka pas emrin ky lokali ku ka pas net? Si e ka pas emrin ky lokali që ka pas net? Si e ka pas emrin? Kush ma kujton? Kush ma kujton se s'po më kujtohet? Kush s'po më kujtohet? Kapadosi? Jo, më duket se ka pas si emër tjetër. O, kjo, kjo që s'ka bo zemra, kjo ka qenë rrugë, burgos rrugë, varikare, ngos rrugë. Thuj një Xhemal Ukës, bollat ka majt fisin Uka me buk. Kur ai ka qenë buk, edhe me via mreza, via lemonza. Ma ke thonë, po, ma ke thonë edhe herë këtë muhabetin më rëpë shpia. O thuj, o thuj Firës, po të gjithë e dinë se unë i kam dhonë fon. Kur ka qenë Firja në burg, tregonte hekrat e burgut. Kur u zishin aty poshtë, o, shkoj live 500.000. Vetëm kur u zishin aty poshtë, shkonte live, se kur rrinte vetë, asnjëri s'e njekte, 100 vetë ka pas. Ha, e pesë, kur vetëm kur dilte te hekrat e burgut që u zishin me një kënd, edhe ju rriste fama këtij. Pse, pse s'bon si i fort në burg ky me ato që u zishin, po bo me ju këtu. Ajo tradhtari pa bes, se kur ka hym live me mu rrinte si pul. Na, a i dori me video. Na pra, gjojni shprehjet e mia, shpërndajni live-in. Shpërndajni, shkoni te na, me fakte, prit. Një sekond. Një sekond, me fakte. Me fakte, shok, na. A doni me fakte? Na, komplet stilin tim ka kopju. Ajo nxënësi im, atë e kam stërvit unë. Atë e kam stërvit unë. Atë, e kam stërvit unë atë. Se ke stërvit e. Atë vetëm unë. Shife si rrinte ma përpara në live kur rrishim. Shifeni, ju pith motra. S'besoni, jo, po pse keq për famje mu. Një sekund. E tregoj unë. E tregoj unë. Asa i pa besë është ai, asa i pa besë, i dhash zemër, unë i kam dhonë zemër me bo ashtu me shajt, se s'ka pas ditë, kush s'ka pas shajt në fillim. Na ku i keni, prit. Ta rrah grum shpulla, ti bëj kështu ka si Randy Orton. O pi O kurva, Dëgjo, unë do të shqiro të vërtetit ty, bir kurva. Sa mendon që je pjesë motre nga njëshi deri te 10-ta? E, tu qeshet shqipe, e pjedhi motre, se si qeshte, a di qif shajro. Unë tash do të marr, unë tash do të marr një pjesëtar familjes tënde dhe do vi tash te shtëpia jote e të kapi nga vesha. Beson ti mu? Sa si motre. Ha, ha, shef. Prit se është një video tjetër më e gjatë. Ku ka pas qenë një tjetër më e gjatë, po? Ta rrah grum shpulla, ti bëj Kam pas unë atë ditë, kush e ka screen recordin, të hapi screen recordin, kush ka pas ma shumë veta e si ka qenë puna. Se nuk pe gjetët atë videon. Kur të hapet screen recordi, atëherë e shofim, pastaj kush ka qenë. Ai vjell stilin tim, si tha, a e ngjut si tha. Kërko lek për bukë, kërko lek për mace, me ly shpinë, me rregullu shpinë. A e shef se e ke pas tu m'live me adresa fake, vjell stilin tim pidhi motrës, ja qifsha lolën. Mu pidha e performon te live i vet aty me 5000 vetë. E? Kur u bojë me imitu njerëz? Ku i mësoj imitimin e? Te unë i mësoj, ku i mësoj te pidhi lolës? Prit se kanë qenë ca vite tjera, se s'po i gjetëni. Se s'dali ja qifsha rap kur i do. Ta gjej atë videon, ajo po, aty të e vërtetoni që ala me ato shprehjet që unë i kam lonë, unë i kam lonë, ai po i performon sot. Po prit se s'po më del me ja qifsha ato rap më pjell. Një sekond. Një sekond. Se do ta gjej, do ta gjej. Do ta gjej. No. Ha, ju vjen inat? E kuptut, për ne dolet, e, vjen inat, e? Ça të bësh, inati është për t'i qi motrën. Hmm. Edhe unë nga inati, po jo them, na. Ju pak të unë e shprej inotin këtu, ju s'keni puthës me shprej, dilni jashtë. Se jeni rëpqima, se e dini shumë mirë se si është e vërteta. Pa se kam të ky telefoni më ja shifsha rëp një sekund, një sekund. Një sekund që të ta gjejon. Po ky i marumi i ka dho buk ati, i ka dho lek, i qosha lek, kur ishte në burg, i qosha shok e mi mi hell gifte, se rrinte i vit me i bluze. Me me bluzet e marokenëve, të vesh rroba marokenëve. I qoshim lek me ble rroba, po se boshim publike, se vari kajnë, turp, hajt se çuna. Tani mëjmë se qynof, vari kajnë. Hajt se qynof, hajt se qynof, pidhi ropëve. Kalove lumin qif shakalin. A maloku pa bes. A pidh motre. Ja, e gjeta, e gjeta me rëmë shpia. Na. Shifini, ngjojni muhabetet mirë, shifini. Babën me gomë. Vetëm shi se rrinte fire, s'diti shkrete, s'dinte fillim më për sa pa të hym, në s'dinte që i shtallja karite, i shkrete hekrat e burgut tregonte, në. Shira, ta kap nonën për vesh, t'i bëj choke slam. Ta more vesh. T'i bëj nonës choke slam. Shi si që e shirozi, i bëj tipi. Këta e Edhe më sa para dy javësh. Kur të kare t'ja Do vrasësh ti ma të ftyrë, më, ai du të pulesh. U të vdek. Shi si sham, si për të fërkarit tim, i not. Që sham për kare? Unë zep, unë zep, unë zep. Po, po, po. Unë zep, hajde me e kari goj, me që zhvesh. Hajde me Shi si rrinte si pul, si pidhë rëpë që rrinte. e kari goj. Hajde Po çfarë do të ofo fire guri me guri fiks tamam kjo valla. Po ta jap nga tjetër, nuk është të ta jap. Durrës, një shtulla. Hajde një Ri shtulla. ri në Durrës? Po, Ri ri a jeton në Shqipëri kjo bir putane? po, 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 në Shqipëri. Një shtulla jam, hajde të Shqipëri. Mirë, shkruajnë që Më shkruajnë që privat mua ti që të më qish nanën mua. Më shkruaj privat. Jo, jo, se kam frikë, kam më fal, fal. Po mirë më valla, më shkruaj privat. Se mos na vjek një nga laqër e karë, se e bëj për famë, çaj për famë. Po çfarë famë unë du du të vraset, më plasi kari për famë, po që famë unë tyre. Du të shifja famën të rot kari. A të vrasë të vreta, man, a të vrasë, më letë gjallë. Dëgjo, dëgjo, ti je biri kurvës, po të të kem afër unë ty, unë po mos të të, po mos të të qi rob, Po të qirëm të vrasë, o karë, të vrasë familjen. U pjën motre, unë të kap nunën shpulla, ta rraf nunën shpulla, të qi grun, cytat, e ti s'më të se... Si Randy Orton, o pjën motre. o kurvë, po të e, dëgjo, unë unë do të shqi rob e vërteti ty, bir kurvë. Për kishtë të lashit, në qoftë se unë ty të takoj, me shpirt, me shpirt që unë do të shiro për kishtë të lashit, unë ty do të shiro për nena dhe nuk ka bir buqe që të më shaj mua në familje, kupton? Po Ti po ngatron famën me TikTokun më vlla. Do të thotë që ti ngatron karin me dollarin. Ua, të mërshme. Mirë mo, Që zemra. E që si rrinte fire ma përpara, si pul, si pidhë rëpsh. Ai çuni që e ka këtë videon, shifeni pak, që kush ka pas ma shumë veta në live, unë apo fire, aty shifet fama. Qa, a kupton? Po unë i kam lënë këto, ky vazhdon, a kupton? Se me tash me ngretën qa boj unë, ai po si kopjoj fjalët e mia prapja. Shifeni këtu, këto janë provat forta, Legen Mutit, kam dhënë famë, qif sharracën, të kena majt me buk, me rroba në burg, i kena boj gjonat sekrete, Legen, kena nimu me kozakun, apo i ke harru, kur kena qu lek me kozakun, Peter Asmuti. Kena met me bukë me rroba. Na ngeranj. Mos mba, mos më bë me fol muhabete tjera. Mos më rryur ma loku pa besë. Amreta, o shpëtim, sa menon që je pjesë motre nga 180? Nesë, po du me, du me thonë kështu që, du me thonë kështu që më kanë tradhtu. I kam majt me famë, me lek, me të gjitha, edhe më bllokun TikTokun për ne. Për ne ngela, se më bllokun mu, sa TikTokun më kanë myll mu, a kupton? Kaq, famën sot e ke, nesër se ke, edhe audiencën sot e ke, nesër se ke, mu më rroft emri. Emri im nuk vdes kurrë, fama le të vdesi. Qifsha famën më. Unë kam emër shoku. Unë jam bo një dekat 10 vjeçare, të unë frymëzohesh, unë e kam stërvit atë. Unë e kam stërvit atë. Ai është nxënësi im, ai edhe shumë tjerë. Po unë i kam lënë ato, ai vazhdon. Ato imitime, unë i kam pas bë para 2-3 vitesh. I keni edhe me video, budalle. Po, kjo tradhtar, tani që unë kam nevojë, a kupton atë pa të largu me stile, me lek, me gjon, a kupton të ushqi ropsh, mu shajt me lek, sikur e paguj ti menti, me ty se jeni ka dho lek firës, që janë shi ropsh bashk. A kupton? Po ju nuk e dini këto gjone, se ju jeni ropshima, ju jeni më ropshima se ato. A kupton? Jeni tradhtar, kjo tradhtar. Ky është pidhë ropsh tradhtar, kalove lumit shif shakalin. O është tradhtar. A i ke pas si bën po po kërpo si që na fshar gjasme, nonat e shkreta. Kar, të kanë shi lolën, s'bo fmi lola, që do jetën, motra gjallë nuk bo është daj, kar, del mu këtu më bo mu si tjellë none, ty të ka punu bolla motrën Milano, Ka heq ka vajsi mitrën e Lolës. Po mirë, në qoftë se Lola ka mitër, ja është vdek zoti robt. Qoftë se Lola ka mitër, nuk ka mitër, Anisa po, Anisa u ka martu në Kukës, ka dhe fëmi. Po Lola jo, Lola s'bo fëmi, Lola nuk bo fëmi, nuk bo fëmi, nuk bën Lola fëmi. Kush e din e din, kush s'e din na plasi kari. Lola s'bo fëmi, vllai vet bo si pjellë none, Lola pa mitër. Ja ka punu bolla në Milano, ja ka punu tjetrin në vend tjetër. Si isha të e mbyll vetëm se pash kiqën këtu. Po, njeriu kur ka famë nuk i ha kari se e ka motrën kurvë. se këto i kanë motrat kurva vetë. Ju shkërdhefsha robt, kush më ka inat, ju vdeksha mamadhijat. Ja u ka përcefsha motrën kar. Ta shtyp babën me komë, ju shi robt, ju rraf familjen në grushta, ja u rraf familjen në shpulla në grushta. Ju...